Viktori i njohur Alioseku u nda nga jeta në moshën 80 vjeçare pasi vuante nga një sëmundje e rëndë. Ai ishte një prej artistëve më emblematik të artit shqiptar në 50 vitet e fundit. Oseku lindi në Tiranë në vitin 1944 në një familje me origjinë nga Gjakova. Liceun artistik e mbaroi në vitin 1963, ndërsa Institutin e Lartë të Arteve në vitin 69 ku u diplomua për pikturë në Akademinë e Arteve të Bukura në Tiranë. Pas studimeve, artisti filloi punë si skenograf në Teatrin e Operas dhe Baletit. Në vitin 1973, në valën e ndëshkimeve shtetërore në fushën e artit dhe kulturës, artisti dënohet me burg deri në vitin 79. Pas viteve 90, ai ishte një nga zërat më aktiv të skenës artistike vendase dhe është konsideruar si një nga emrat më të mëdhenj të arteve figurative.